Kandidati Partisë Demokratike për Bashkinë e Tiranës, Belind Kılliçi, zhvilloi këtë shtunë një takim me banorët e ardhur nga qarku i Fierit në kryeqytet, ku dëgjoi shqetësimet lidhur me mungesën e shërbimeve dhe braktisjen nga pushteti vendor në zonën ku jetojnë, problemet e infrastrukturës, mungesa e ujit, gjobat e policisë bashkiake dhe në tërsi, indiferenca institucioneve ndaj nevojave të qytetarëve, ishin në fokus të bashkëbisedimit që Kılliçi zhvilloi me banorët. Neve që jemi prodhuesi naftës, andaj nga jemi neve shumica nga zona e Fierit e Mallakastrës, ka bitum pa fund dhe neve nuk kemi rrugësh për të ardhur keq dhe këtu tregon pa përgjegjshmërinë e politikës dhe borxheve që kanë ato popullit në fakt për mungesin e infrastrukturës e cila mund të krahasohet infrastrukture varfër rrugore në Shqipëri. Është turp, policia bashkiake është bërë të merë për qytetarët, po është bërë. Sepse unë një, kur diskutoja me një shoqen time, nuk dihet sa ka shkuar numri i gjobës. Vetëm ditën e djeshme kam qenë në një tur eci këtu për mbi 3 orë, shoqëruar edhe nga drejtues, duke nisë nga kryetari i Degës, nga Fatmiri, dhe drejtues të Partisë Demokratike njësi numër 5, dhe kemi kaluar në një realitet të pa imagjinueshëm. Në mes Tiranës, rrugë me gropa, atua se jemi në Kandahar, atua se jemi në vënde që kanë luftë civile. I prekim, çdo ditë, unë qoj fëmijët në shkollë, u blen nga ingrosë, çdo vitë, niveli arsimit është për tokë, për mos folë për shëndetësinë që nuk ekziston. Gjatë bashkëbisedimit, Kılliçi akuzoi kryebashkiakun Erjon Veliaj se merret vetëm me fasadat, në një kohë që lagjet e Tiranës, si theksoi ai, janë në situatë skandaloze. Duke qenë se janë mjeshtra të propagandës, janë munduar që fasadat, pallatet, nga jashtë, t'i lyejnë, apo të tregojnë një pamje të rreme, sikur të gjitha lagjet në Tiranë janë të sistemuara. Edhe në qendër, nuk është vetëm në Retina edhe në pjesë në dalë Tiranës. Ndërkohë që po të futesh në brëndësitë lagjeve, infrastruktura është skandaloze, rrugisat janë skandaloze, trotuare nuk ka, hapësira nuk ka. Dhe investimi më i mirë mendoj unë, më mirë se sa të rri dalë 10 herë në ditë në televizor kryetari i bashkisë, më mirë të rrim punë, të merret me punë, të bëj punë dhe ato para që janë të dedikohen në infrastrukturë, në përmirësimin e kushteve të çdo banori. Këto takime janë në kuadër të turit Jam këtu t'ju dëgjoj që Kılliçi ka nisur me qytetarët për të dëgjuar problemet e tyre e për t'i ofruar më pas alternativën e tij për kryeqytetin.